Shyhriti Behluli ka harruar të plakët, rregullohet e bëhet sinuse për Lulin. Ai u shkri kur e pa gruan e tij. Këngëtarja e njohur e muzikës popullore Shyhriti Behluli ka mahnitur publikun me paraqitjen e saj më të fundit, e cila u komentua gjerësisht në rrjetet sociale dhe mediat roz. Ajo u shfaq me një fustan elegant të bardhë që i theksonte hirshin, ndërsa buzët dhe thënjet e kuqe krijuan një kontrast të mrekullueshëm dhe një harmoni të plotë me pamjen e saj. Ky kombinim i detajuar tregoi shijen e saj të rafinuar dhe kujdesin ndaj detajeve. Fancat dhe mediat e vlerësuan këtë dukje si një nga më të bukurat e saj ndonjëherë, duke e cilësuar Shyhritën si shembull të elegancës dhe stilit. Ajo u shfaq plot vetbesim, duke transmetuar energji pozitive dhe duke dëshmuar se vazhdon të mbetet një nga figurat më të shquara të skenës popullore, jo vetëm për zërin, por edhe për paraqitjet e saj, gjithmonë të paharrueshme. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.